Disa qytetarë sot sëri shumë lodhën tek sheshi i Skënderbeu në Shkup për të protestuar kundër, siç thonë, rasteve të montuara. Protestuesit në dorë mbani një banderol në të cilën shkruhej hetim ndërkombëtar për rastet e montuara nga viti 2002. Pastaj kishte fotografi nga Rasti Alfa dhe Harun Aliu. Protestuesit marshuan nga sheshi i Skënderbeu drejt kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Gjatë fjalimeve para kuvendit, protestuesit kërkuan liri dhe drejtësi për të gjitha rastet e montuara. Nga kjo revolte kërkojme që të përsëritet gjykimi e të gjitha rasteve ku shqiptarët janë viktima ose janë të futur në kurt. Me theks të veçantë për rastin e lagjës së Trimave, ku edhe ata vetë kërkojnë një gjykim në prezencë ose nga ana e faktorëve ndërkombëtar. Vetë fakti që pushtetin nuk dëshiron ta ribëjnë një gjykim me prezencë të faktorëve ndërkombëtar e vërtaton dyshimin se ai është pjesë e futjes në kurt të grupit të Kumanovës. Në një rigjykim eventual, do të dëgjoheshin deklaratet të dëshmitarëve, të cilëve ju është mohuar e drejta që të dëshmojnë. Arsyeja që kemi ardhur sot nuk është të promovojmë poshtërsitë e qeveritarëve. Arsyeja që kemi ardhur sot është të protestojmë për të drejtat e lirisë tona. Prandaj, ne kemi shumë arsyje dhe shumë gjëra për t'ju thënë, sepse ju jeni ata të cilët këtë jetë na e bëni mizerabël me veprimet, ligjet dhe të gjitha makinacionet kundër popullit tonë. Burgjen e Maqedoni janë plot të mbushura me shqiptarë, me dënime të përgjithshme dhe atë me proceset të montuara. Ashtu si që është procesi i montuar në lagjen e Trimave në Kumanov, andaj kërkojmë zbardhjen e plot të rastit në Kumanov dhe lirimin e vëllezërve tanë. Leta din se asnjë pushtet nuk ka mundur të përballoj revoltën e qytetarëve. Kjo nuk është hera e parë që protestohet kundër rasteve të montuara, por protestuesit premtuan se kjo nuk do të jetë as e fundit. Protestat kanë filluar të mbahen nga momenti kur Sheqerim Ahmeti, i njohur si El Çeka, ka nisë me publikimin e bombave për funksionarët e BDI-së.